për shkoqe ashtu siç na ka thënë edhe ministria për shtetet lokal edhe qeveria për shkoqe siguria. A keni më vendosur me shku në komunë ku keni më ushtruar detyrat ju ja sekretar? Pri ku keni më ushtruar detyrat? Kur nuk e dim, po si mas gjitha gjasave o shtafer e dita që kemi shkue. Nën kryetari ashtë sirbe dhe një asambles tash është zhiv. A ka me pasë o drejtor tjirë nga komuniteti sërb? Po, se nga u kanë lajmrue edhe pe komunitetit sërb. Do të zhivëm nën kryetari është që Dragana Miletic edhe kryesusi kuvendit është edhe ai sërb. Emre? Gorski Borić. Kryetar, a keni më ushtru detyren dhe lisa të kaloni në objektet zyrtare të komunës prej fshatit Bistric, apo prej cfar lokacioni keni më ushtru detyren si kjo? Jo, na mendojna prej zyres atë ku e ka vendin, e ku kena... Po që nuk keni qasje një ere? E prej, dhe jatë s'kene me punu? Kur kem qasje, na do të shkojmë shpejti, ma ashtu e mendaj. Qka kime bu nesër me nxes, kryetar, nesër me nxes, qka kime bu? Nesër me nxes? Ku kime punu? Ku kime dojnë? Me dojnë punë... Në cilin vend? Në Bistric. Në Bistric? Po, po. A është zyrë lokale për komunitete? Po, edhe janë edhe disa zyres ministris punët në brendshme, janë disa dikastere, po na do të shkojmë edhe me qeveri aty ku kena fitue se pej kohet nuk ushtruhet detyra e kryetarit e qytetarët me shumicë.